Përfaqësues të jetës politike, fetare dhe institucionale vizituan sot Këshillin e Bashkisë Islame në Ferizaj për t'i uruar krerëve të kësaj bashkësie festën e Bajramit të Madh. Mysafirët u pritën nga kryetari i Këshillit të Bashkisë Islame në Ferizaj dhe bashkëpunëtorët e tij. Prisit politik të komunës e Ferizajt përmes mesazheve të tyre urues drejtuar besimtarve islam për cilnin porosit për të gjithë qytetarët e vet dhe bashkombasit që të jenë më solidar ndër veti dhe të festojnë më të bashkuar duke reflektuar mirëbesim reciprok. Sot kisha knacin t'i uroj Fitr Bajramin Bashkisë Islame të Ferizajt me për ullje për cila urimet e mija më të përzemërta. Kjo dit me dhe fundin e muajt qejt Ramazanit, lutjet e gjithë neve, jëmë për pace dhe për bashkim shumë të madhë të poplit ton, sfida që na presin si shtetë për dhe si shoqëri jenë të mdha, edhe çdo institucion, edhe sidomos institucionet fetare, gjithë ne endojmë një përgjithësi që sfidat që na presin t'i kalojmë së bashku dhe t'i kalojmë në frymën e paqes dhe në frymën e vllazërisë, që dhe është besoj mesazhi edhe i kësaj feste. Unë uroj që kjo të vazhdoj, që të kultivohet ajo ndjenja njerëzore, para së gjithash si një virtut e gjithë neve, në mënyrë që të jemi pranë njerëzve në nevojë, pranë atyre që kërkojnë dhe presin dorën e të tjerëve, atyre që munden dhe atyre që e shijojnë ndjenjen e dhurimit, ndjenjen e dhuratës, ndjenjen e solidaritetit. Të gjithë komunitetit musliman ju uroj, duke dëshiruar shëndet, begati dhe mirëqenje në familjen e tyre. Gjithsesi, përmes këtij mesazhi në xhaminë e madhe ose në Bashkinë Islame, ju urojmë gjithë qytetarët e komunës Ferizajt, sepse në pamundësi për të takuar të gjithë, sigurisht përmes medjave, përmes televizionit juaj, ju dëshirojmë gjithë të mirat dhe që të kalojnë sa më mirë këtë. Ne sot patëm rastin të vizitojmë Këshillin e Bashkisë Islame këtu në Ferizaj, degën e Ferizaj, ku edhe uruam për festën e Fitr Bajramit. Nikosisht shfrytëzoj rastin që t'i uroj gjithë qytetarëve të komunës e Ferizaj festën e Fitr Bajramit, duke i uruar shëndet, mirëqenje në familjet e tyre. Njëherë shfrytëzojmë rastin përmes televizionit tuaj, t'i uroj gjithë qytetarët musliman të qytetit tonë dhe gjithë shqiptarëve urime festën e Bajramit, duke uruar që kjo festë të sjellë solidaritet, paqe, begati dhe gjitha të mirat për komunitetin musliman dhe gjithë shqiptarët në përgjithësi. Pas që ne nuk patëm rasti nëpërmes mjeteve të informimit të urojmë edhe Këshillin e Bashkisë Islame dhe qytetarët e komunës së Nesit, Dega, Kryesni i Ferizajit, deshtum që në këtë formë sot të urojmë edhe qytetarëve të qytetit të Ferizajit si edhe të gjithë pjesëtarëve Bashkisë Islame, të urojmë festën e Fitr Bajramit. Në emër të PDK-s, degën e Ferizaj, dëshiroj të uroj qytetarët e komunës e Ferizajt Fitr Bajramin, uroj që kjo festë jetë festë e paqe, solidaritet dhe dashurisë mes njëri dhe tjetrit. Ne sot shprehim urimin edhe mes Këshillit Bashkisë Islame, edhe këto i uruam në emër të PDK-s, andaj edhe një herë gjithë qytetarët e Ferizajt urojmë kjo festë dhe dëshiroj që kjo festë të kalon sa më mirë në qytetin tonë. Faleminderit. Në emër të drejtërisë rajonale të policisë dëshiroj t'i uroj gjithë besimtarëve musliman festën e Fitr Bajramit, paqja, dashuria dhe begatia e Zotit qoftë me ta. Sot kemi dalë këtu edhe të urojmë kryeimamin Zotin Femijën për këtë festë dhe po ashtu ne festojmë sikur se gjithë tjerë, mirë po ashtu kemi edhe njësi tona në teren që do të sigurojnë ambient të qetë dhe të sigurt gjatë këtyre ditëve të festës.